Qendra Kombëtare e Librit ka prezantuar fituesit e fondit që mbështet autorët e rinj. 16 kanë qenë veprat e propozuara pranë qendrës nga vetbotuesi, ndërsa në juri ishin emra si Stefan Çapaliku dhe Arta Marku. Fituese janë Nurie Emrullaj në gjinin e poezisë, Dionis Prifti në ato të prozës dhe Ledian Çeçi në gjinin e dramës. Prurjet kanë qenë shumë simpatike. Juria duhet të funksionojë mbi disa kritere. Letërsia nuk është intuit. Letërsia është një medium që ka teknologjitë veta për të studiu. Në zërat e këtij fondi ne kemi dhënë një zë të rinjve që shkruajnë në gjinin e dramaturgjisë, duke dashur të motivojmë edhe ata që do të përsosin ndoshta nesër këtë gjini shumë të rëndësishme. Gjithmonë më shumë dyert tona po i hapem të rinjve. Ne bëjmë shumë politika, ndoshta nuk janë asnjëherë të mjaftueshme për ato që duhet bëjmë për të rinjt, por me ndërgjegje të plot them që të paktën e kemi filluar dhe nuk po mungojmë. Fondi vjen për të dytin vit radhazi nga Qendra e Librit në rrekje për të mbështetur emra të rinj në letërsinë shqipe.